Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Ahora, ahora sí. Ai, deu uma coisa, Qëllon një moment që fëmijët edhe u dhe mbarku e pasere. I dhe mërë barku. Po, hajnë pa largjë, re, pa kujdesia, tje, tje. Qëlloj që fëmijës i dhim të barku i dashur kolegë dhe miqë nderuar, po? Pas orës 9 ose 10 të darkës. Ose 22:00 në darkë. Mos more. Me fëmijë në krah. E qua në banjo njërë të tishtë e liruar, apo? Jo, mërë jo, ka vetëm këshu. Spazma. Spazma. A, bravo, që kërë barku. Dhe bajtëm në repartin e pediatrisë. Atje, ma mërë mundi e që ka ndodhur. Por absolutisht duat të përjashtoj mjeku në roje si infirmire dhe gjitha ata që punojnë në pediatri në këtë rast, sepse është sistemi ndërtuar komplet gabim. Kërkujt nuk i ka vajtur në mend, kjo që në vajti neve sot. Ose më sakt, e shikojnë po nuk ka shbëjnë. Po qëtë ka vajtur mërë kokëro dhe qëtë ka vajtur, po qdo më që përzhjesh me dy njënë. Dhe gjokto, e qovë fëmije për një vizit, për një eko. E qova. E, pa, qëka, ti të shkosh në pediatri. Vajza, si mund e njëriu, e shiko ta themu në tyhe, si mund qkosht i në pediatri e ta bashk ti ekon aty në pediatri? Po pse ku duhet ta bëjmë ekon? Po jo mërë djallë. Po ku mërë djallë? Shikot, shtrije pak dorën këtu, shtrije pak dorën, baj vetëm një gishtë, vetëm një gishtë, merë vishtë nimi. Ku të shikon gishtë, shikon ku të shikon gishtë? Më shikon mrapa malit, mburel, mrapa malit dajtit. Atje, atje mund ta bashk ekon që për tje budalati nuk kupton. Pediatria këtu? 3-4 km mandesh, vëndi e kësë. O që janë 3-4 km? Ka nëna në New York që i bëjnë maratonën 18 km. Bravo. Ndijeni këtë kamerat të fshetë, që vërtetonat të që sa po thashun. Faleminderit. Kam qënë ka të një të barë, po. Qa u shështë? Tre vjetë shumëse. Një shtipa, një që dhe shtipa. Sa në një, tu, tu. Këtë me përë, me lomë? Me dorë, me një kishë, me një kishë. Me një kishë, të se. Parë të të vëzit burtën, më shumë nëve si përdim për parazitare më këta nga krimët. Që për një risku që të rashë në ditë në vazhdi? I ke përdu një eko, i kam përdu për anë një muënëca. Eko më da mi prapë dhe sot eko, eko bako të shimë. Duhet të jabit e kjo këto? Në u gjenë të e gjushë, në kjo gjushë. Ska të shimë. Eko të përdu një të gjushë. Vërë të u gjenë të mëritë? Po, po. Kirurgjia, po, është të dyshi. Pasaj nga tu të marrë shkërë grafitës që është për përgjie për e pojë, a kirurgjensa, kirurgjisë.
Sa bukur. A mund të dalim të dy ke vajzat? Po si dalim të dy ke vajzat? Ajde, faleminderit. Ja goshtat, goshtat. Çena, a vash më? O çuno. A va, bravo, kalo, kalo. Nisë gjë se çka si kputa. S'ka problem, se kjo do të thotë se do të vinë njerëz për vitri. Urdhë. Pra, vajtëm dhe çuam një fëmijë të bënte një analizë. Mos i ulem, mos i ulen ju më vajza. Kush uleni? Kush uleni? Pra, ju e pat morën fëmijën në krah. Doktori tha, "Çuam te spitali." Ama vajza, në mes të Tiranës e dëgjuat, "Do të bëjmë një eko me çu, ç'kemi ç'bën?" U kthyem edhe na lexoi ekon doktori. Shumë mirë. Do të thon, fal. 3 kilometra për të vajt, por mos harroni dhe 3 kilometra për të kthyer. A bana sa i ke, gjisa i ke që sa. Ktu e kam 1 kilometrat. Po që janë 3 km në mesë natës, ashtë temperaturat shkojnë në zero, me fëmije në kra, babi kanë ftot, s'ka gjithë ki që babi të drejtë. E ke parë sa është Danielim, është marshalla 30 kile. E, po sa e ka babin Danielim. 4 herë në muajt ma kapi barku Danielin dhe unë rashë 60 kile. Neshe. U dash ka fajnë palestët, për njëmë në palestët mirë se... Jo për që, po të forcojmë kyqe, të forcojmë to. Këto, që i dhe këto, diju një nëse. Pra u këthyvim këtë doktori, tani ditën me dje, po doktor që në thoshte, atje u mërzit fëmija, a dorim dhe shumë, po ja dhe pak, se si që vetë fëmija jënë, kishë dhe fëmijë të tjera atje. Të cilët po ashtu bën nga 3 km, nga 6 km. I ke parë ta fëmijë të sotëm si janë, me muskë këtu ke barku, vetëm nga analizat. Vajtëm ditën me djetë, përsëri në pediatri, sepse aty është problemi mekanizmin, se si e kanë mënduar mekanizmin. Mi komprendo, apo si thua ti? Te komprendo, te komprendo. Bugër, ditën me djetë, përsëri për të bërë analiza këtë radhë. Prapë, jo eko. Prapë me dhimbje barku ti. Po, jo, jo. Po që jebni suva, muri jebni ati fëmijës për të kërën qitë barku. Për të bërë analiza normale. Po. Vajtëm në pediatri, morë në fletë në analizave. More dhe hartën e marshimit që do bësh 3 km. Bravo, yes. Në fillim, morëm hartën. Briefing quhet. Ka dhe GPS. Tu është pediatria. Do ecim 300 metra kështu, do këthemi pak majtas. Do ham një suflaqe aty se do nga kap juria. Këtu do bëm një pushim të vogël. Me kramarje, do shkujem këtu dhe mund të bëm. O, më falë, o, shoguin. Bëj pyetje se jam shumë konfuz. Kjo vija, kjo trajektoria që i ka shënuar suflaqet, fast foodet e këto gjëre, se pëtes robi për bukë. Një korasante, do robi. Më duke që... Ore, maksimumi për të marit qik morfini, një gjëre. Do robi rrugës e. Ndjekim shërjevën. Këtu në repartin e pediatrisë në qëndrën spitalore universitare Nën Tereza, në çdo orë të ditës nuk kryen analizat. Çdo person që duhet të krye një analizë duhet që të paraqitet pranë laboratorit qëndror të qëndrës spitalore universitare Nën Tereza. Pra çdo pacient i pediatrisë duhet që të ndjeki këtë rrugë që do të ndjeki edhe unë tani. Më ndiqni. Kjo është rruga që duhet të ndjeki një pacienti pediatris për të kryer një analizë, për të ardhur prapikërisht në laboratorin qendror që ndodhet në godinën pas meje. Ndërkohë që pas orës 15:00 në repartin e pediatris, asnjë pacient nuk mund të kryej ekon, grafin dhe skanerin. Të gjithë personat të cilëve u nevojitet të marrin një shërbim të tillë, duhet që të paraqiten pranë reparteve të tjera të qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Pasi pediatria pas orës 15:00 nuk e ofron një shërbim të tillë. Bravo Sirieva, bravo. Ja keni futur i qikot, me thënë drejtën, sepse në për të gjithë të kryzimet, që ti gjithmonë shikot djaftas, po bravo, gjithmonë është një infermjere simpatiki që bënë, this way, please. E ja, edhe është gjoni nga bëgë shu, come on, bravo. Pra, po shkojmë drejt një mjekësie falas. Falas, po. Nuk dua të ve me faj kërkënd. Falas, po. Në këta që ishe, në këta që vinë, po,
po të jetë mjekësia këshu, me nërjush të komëdhin mjekësi, jo. Se nuk e du hitë fare. Falas, ja, falas, ta them un falas. Me kalemonim kramë të dal shpirtin në urdhë. Falas nuk është ajo. Se një kputje mishi do e bësh ti. Bravo, po. Pra, të duhet një der hale për të varur që të të vi mishi. Një kjo. Niku, i pal kput zot i grisësh ti, zot i saj mirë. Po jo, më problemi është. Ka 12 sanduiçe rrugës vajtëart. Se le ta marrim si piknik, një barbecue duhet marr me vetë. Jo, një sekond. E kemi ne shumë në gjithë zërat e muajit që shpenzime me bashortin time. Kemi dhe analizat e qunit. Pa. Pra, nisha në orën 8. Pa. Nisha në orën 8. Me program. Karburant, 60 litra. Po. Buk, para të fata ndorë nga 200 dhe 300 mil lek. Jo, këpuc me taka me vete, atlete. Dhe veshja, shumë sportive. Po, brugu, bravo. Para të hola me vete, po. Opcional buk me vete, sa të dush. Ore, ndërresa me vete se fliqe, se e gjenë dhe mbyllur atë dhe ngelesh, se tu s'ka zbanjo publik. Që ka si vajtë një eskursion në krui. Edhe pasaj, me tha njoni mu ke cebi spitalit, isha këshun, duke pa murin, është e mirë, ome, ha më qatë qatë bojë, thë shëna qatë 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 ha. O me tha i, edhe ti të me thonë, është e mirë, për pëse mërë, është e mirë, nuk ka fshikës urinë, si që ka gjithë në kusht tjetër. Ja, ja, prandaj. Unë e letë deri sa mbushem deri këtu. Bravo, edhe. Bukër, i urit e gjithë një natë këndshme. Gjithashtu dhe unë. U pafshim nesër, ndërko pafshim nëndra gjithë pasanikës. Vajza? Vajza? Me bugjetin e ri, gjella pasanikëve do jetë fasulja. Y, janë të mira. Fasule. Janë shumë të mira. Edhe buk, edhe gjell. Edhe buk. Ja, është patatja. Patatja. Tretje vajza. Si është ajo? E, mor djalta. Kjo është mishi fukaras. Fasulja. Prandaj... Vesum. Triti. Flonzat! Bara, bara, bara.